çfarë bën gruaja kurse ka furrin në shtëpi? Marina! Doni salo ka shpatavës? Salo shumë mirë, përva. E këmë e me përinë. O shetë si përgurit? Përgurit. A doni shamira? Po, më pare se ti e shamira. Shamira në burgu, pra. Shumë të mira. Indroj me vëllgur. Shumë mirë. Unë jam faktori mërë që të trojnë. Përgurit. Aleksej! Tantëla të qilisura nga Luxemburgu. Ha!
Gema, o vjen inxhinier Sabelini. Ne ati tani do t'i mjedhin pare dhe ai do t'ankoj për fatin ton të vi. Tuja djeta murga, tuja djeta shrepse, tuja djeta murga nam të vi. Tuja djeta inxhinier. Mir, brava! Një tjeta. Si veni? Keq, ashtu si ti. Ju banonin palat, ndërsa ne jetojmë kazanin e asfaltit. Për shpejti do të vit jetoj edhe unë atje. Kur të vinit banonit e këne, flasim bashk. Keni shitu shumë? Nuk e di, nuk i nëmërovë. O, e bëjmë bashk logarin. U diti të bësh logarin? Unë në gjimnaz kam qëni pari në aritmetik. Djema, hajtë të vimin të vjeskoj edhe tamë në kacamak. Tuja tjeta murga, tuja tjeta shumë, tuja tjeta murga. Na, më Enriku! Sa i qëtë do kupë? 750.000. 750.000? Kjo është vjedhje. E për shfaj merë që do të tolla për një kukull? Në të pëlqen merri, në të pëlqen leri. Na, ajde, kukla! Më pëlqen, po. Ajde, thuj pasor do kule fundit, sa i qëtë? 750.000. Mi e për 375.000. Në qofë se do të përni se ka shkonin punën tuaj, kurse unë nuk kam qefa së pak. Po t'japi gjysë milioni, tu e ta kuptosh dhe ti vetë se nuk po shetë në kalë. Unë nuk e kuptoj, edhe prandaj, edhe ti në qofë se nuk e kuptoj. Amin. Oj, se zhubra vit me ato duar që mi kërë, na, saj lopat. Mirë, zgjidhat e më të madhëra. Si pas peshe si blini. Asë mërë vesh njeri ju mërmik se se i pagun gjithë të pare. Na, ma Enriku? Ja. Ma s'kërkën të mjapë është të shtremalugjene? Ua, sa budala që është kjo? Po pse është shtremalugje është kjo? Po kjo kështu e ka shprejnë e thyrës. Deri sa i shetë pa bërë zbritje, edhe malin e duat klasit parë. Ja, këtë du. Që do një kukës? Shto, duat ja shpije vajzës. Ka marrë nga fronti me leje, kufisuare, do t'i shpije vajzës një kukur. Krepse s'qufurit varëzik, shmet fabrikës dha pëshin. Po ti, sa ishet shkepset? Me qëmim të zakonqëm. Ndizen? Unë nuk i vështroj kur në njerëzit. Se që didesh, mërë mikë? Unë mërë mbleva e co buk, e kam shrova dha, ishte e idhë. Ja ola i qenit, edhe qen nuk e angri. Në që ufse mi shet me garanci, do t'jap tjeda do t'holla. Mërë atjem shat jemi keq për gjithshka, keq për drite, po... Por ama jemi pasur, e? Jetoj me qindra mirës si veshkën në mes djamit. Ashtë. Kini luftuar shumë? Mas luftës imperialiste ka marrë pjesë në luftën civile. Shumë pak pas ki fituar, mërushar, shumë pak. Një kukull dhe një kute shkrepse. Si të qovë dhuratësh? Po tre njëri u pisedoj me të eshtë rezik këti i ki trenim. A din sa është ora? Nuk e di. Ore të Kremlini tani nuk punoj. Si kështu mos janë prishur gjë? Po more vëlla, po. Oret kryesore të shtetit janë prishur. Po heshtin oret e Kremlinit. Pa ajde, ajde u dhe marë, mërë ushtarë. Shko shper kukle në shtëpi. Muas ma hel dot, more mi kjo. Jam regjur me këto gjera. A di se për fjallët e tila ti meriton të hash plumin kokës? Mos pandehni se me këte do të përmirsohet gjemja. Jo, nuk do të përmirsohet. Mërë, unë nuk di të përmirsohet ose jo. Po di një gjë se nuk do t'ishe keq që ta hani pjumin kokës. Ajë ty një tjetër se s'kam kot mere me ty. Shkrepses qufurit parëzikët fabrikës. Shkrepset fabrikës dhapshin. Shkrepset paraluftës të fabrikës dhapshin. Shkrepses qufurit parëzikët fabrikës dhapshin. Shkrepse zonjë e nëruar. Oret e Kremlinit po heshti. Qfar me noni ju për këte? Edhe sa hati imra nga komodina dhe mu prish nuk di ku ta tërgoj për ta ndrejshru. Falni për that një butadadak. Aha! Në kjovë se ju jeni më të menshur, atere mos bisetoni me ne butadlet. Ajde kukla! Kukla! Shkrepse, të shumë furit parë, gjithë me të fabrike zlapshin. Shkrepse, të fabrike zlapshin. Shkrepse... O shqitë si bëllgurit. Ordoni që këtë gjithë. Në qoftë se do të prishe jora male kishë zveqë të ministrit në Londër, qëfar të të menon të anglezit? Nuk i di.
Anglezi do të mënon të sa Anglia kish marë fund. Po, zërë, zërë, zërë. Ky është paroksizmi zemrës, o shic i polgurit. Ju shkel gjesë kërë bisedat e tila. Shkoni mami në shpije, bisedoni me gruan tuaj. Në qofë se të ka marë mali për policia, ndej është rruga, kurse ne nuk duam as pak të shkojmë adit. Se zemrove ushtari në mes të rrugës, pse i bëni agitacion kundër Kremlinit mështerive të mi? A, në qofë se ju jeni kundra, atëhere shkonin krime të vrangëli. Ju s'jeni një spekulantin dërë shumë sovjetik. Unë ju qërtoj dhe ju heshni, mba një krenar, ja, ku na doli dhe krishti pa bostuj. Unë nuk lasa të që menoj dhe ju kini frikë. Po sigurisht që kina frikë, ekscelencë. Për gjënat e tila të qënë me pastrujnë e vajtore. Shkrepse, shkrepse të para luftës fabrikës dhapshin. Shkrepset para luftës fabrikës Lapshin. Shkrepset. Shkrepset fabrikës Lapshin. Shkrepset. Ju bështroj e theme vete se të zjarë të madhë keni zemrën të ujtë. Më falni, por me priftrin nuk kam patur dhe bej. Mos binin nga bime, miku im. Ja ku i bën pluhur dhe priftrin të. E gjdulli. Nuk më pëlqen bisedoj as pak me ju. Shkrepset fabrikës Lapshin. Ju s'keni breg se ku të dikni. Do të mbytin në tëj, dashë të zëpni. Ja ku ju them edhe një herë se me priftri dhe batakqi, nuk më pëlqen të kemë pun. Ju jeni treqë, treqë. Pa ikni që këtej, batakqi i regjur. Batakqi u shënë, batakqi u. Shpëllëni, po më thënë. Shkrepset shtufurit parëzikshme të fabrikës Lapshin. Shkrepset fabrikës Lapshin. Shkrepset shtufurit parëzikshme të fabrikës Lapshin. Shkrepset shtufurit parëzikshme të fabrikës Lapshin. Shkrepset shtufurit. Anton Ivanić, shko në shtëpi. Unë jetoj në rrugë. Kush të detyron të jetosh në rrugë? Kush të nxjerr nga shtëpia të jetosh në rrugë? Askush. Pushteti sovjetik. Unë këtë nuk e kuptoj. Do të bisedojmë atëherë kur mendja jote do të kuptoj më shumë. Por, dëgjo këtu.
Kimemien, lăruieța mă și-mi vaizând sepse mua nu ca nevoi të mësoj njëri. Masha jonë tani e shëritur. Ajo ka filluar tjetojnë liri. Po, ketë drejt. Bile nuk do të hamit e mas pak në qofë se një dit vajza jonë do bëhet një rrugaqe. Si s'ke frik nga perëndia Anton Ivanić kur thua këto fjalë? Ti fletë kështu për mashën tonë? Para një ore vajza jute u fut në hotelin Metropolit së bashkut me një djalë. Metropolit tani s'është më hotel. Ati është shtëpia e dytë e sovjetëve. Unë nuk di që është shtëpia e dytë e sovjetëve. Metropoli është hotel. Dhe vajza jute u fut brenda në këtë hotel së bashkut me një djalë. E pash me sytë e mi. Ti e buri im. Ndamë. Por fjalë të këtilla për mashën, më skuzo të më thuash. Unë po të them kështu. Në qoftë se brenda tri ditë, zotëria ti nuk vjen në shtëpi time të takohet me mua, unë do të marrë masa. Mirë. Po fillojmë të bëjmë një jetë të rëndë dhe të vështirë, Anton Ivanić. Tani, e të Rusia po bën një jetë të hilur dhe të vështirë. E janë në shtëpi. Të kanë grirë duart. Asë në mëngjes nuk e mëndje në gojë. Hajde të shkojnë. Shko tani, shko. Ti e di se unë kur nuk ha mëngjes. Shko tani. Sa keqë po jetojmë. Shkrepse. Shkrepse si u vërit ma rëzikshme të fabrikës vapshin. Shkrepse të para luftës të fabrikës vapshin. Shkrepse së gjufurit pa rëzikshme të fabrikës vapshin. Shkrepse. Shkrepse të fabrikës vapshin. Shkrepse së gjufurit pa rëzikshme të fabrikës vapshin. Shkrepse. Ribakov, përse e mbyllë derën? E mbyllë që të mos hyjë njeri. S'është e vërtet. Hapeni derën, dua të shkoj. Nuk e hap. Po e merrni me mend se ç'po bëni? Sa keq ju si ndonjë hajdutë, mbyllë derën dhe e fshehet kyçin. Ju buzëqeshni në një mënyrë shumë të shëmtuar, ju siguroj. Dua të shkoj, dëgjoni apo jo? Dëgjoj. Po atëre? Nuk e hap derën. Do idhem nga dritarja. Hidhuni. Kjo sili e poshtë rruga hi e pikrish njërzve si ju. Në qovë se të kjo vjen një vajzë si pas mendimi tua, gjëja e parë që duhet bërë është që të mbyllësh derën. Kjo nuk është sili e poshtë. Shumë e poshtë. Për kundra zë. Sili e ndyrë. Ka mendosur të bisedoj me ju. Me derë të mbyllur? Si të bëjë ndryshe. Edhe më shkruani në ato letra se më dashuroni. Po thomë në ju shduhet të bëjun. Sa herë kam dashur të bisedoj me ju dhe ju më keni përshëndetur me tallit duke thënë do të ashini se është e kotë. Provoni, dilni të ashini se është e kotë. Do me thënë se kjo është një gratskë. Po, shumë e drejtë një gratskë. Ulluni. Ribakov, po më kërsenoni? Ulluni! Nuk ullem! A që më bërë mua, që ndroni në këmë gjernesën mëngjes për doni. Çdo të thotë kjo gjernesën mëngjes? Po, gjernesën mëngjes do me thënë gjernesën mëngjes. Ribakov. Ose jeni gjej pirë? Mjaft keni lojtu me mua dhe jeni tallu Maria Antonovna. Unë nuk jam lojë në duar tuaja, por njeri si ju. Ju keni një kulturë më të lartë se time. Edhe edukata që keni marrë ju nuk mund të krahasohet as pak me edukatën time. Por unë nuk mund të kuptoj për çfarë syje silleni në një mënyrë kaq të vrazhë dhe kaq të egër me mua. Mirë pra, si të silleni ju me mua, ashtu do të sillem edhe unë me ju. Nuk keni për të dalë nga kjo dhomë dhe pikë. Mirë atëherë. Flisni. Po ç'të them, unë ti kam thënë të gjitha. Jo, ju doni të flisni, urdhëroni, flisni se po ju dëgjoj. Por nuk është mirë kështu, Maria Antonovna, nuk është mirë kështu. Po ju lutem për të qindën herë. Mos më thrisni më, Maria Antonovna. Unë ju kam lejuar me kohë më quani Masha. Masha. Mashenka. Që të them, Masha, unë s'kam që të them, ti kam thënë të gjitha me kohë. I dashur i bako.
Unë s'kam për të qënë kur groja juaj. Përse, Masha? S'kam për të qënë dhe pik. Po kjo nuk është një përgjigje, kështu nuk flet njeriu. Kjo është përgjigje e saktë dhe fundit. Po si është e mundur thoni fjalë të tilla duke pasur një fytyrë kaq të bukur? Si ka mundësi që njeriu të ketë sy kaq të bukur dhe kaq të ëmbël kur refuzon diçka tjetër? Mos vallë, ka me të vërtet vajza ëmbëlsia dhe bukuria e cilave nuk u përshtaten as pak ndjenjave dhe dëshirave tyre të fshehta. E bukur si angjëll i qiejve, e keqja si demoni pa besë. Perëndi, po pse nuk e dini, po sigurisht që unë jam demon, jam e fabes dhe e keqe. Pse jeni kaq e gëzuar, Masha? Ju jeni heroj luftës civile. Turp. A, kuptova. Sipas mendimit tuaj, heroj luftës civile s'është njerëj. Jo, nuk thash ashtu. Po, ju dëgjoj, këtu Ribakov. Si urdhron. I thoni Vladimir Iliçit se porosia u krye. Po, mirë. Si urdhron. E shikoni Ribakov se në çkora jetoj. Ju shkoni tek Lenini. Nuk thoni të drejtën, Maria. Po nuk thoni të drejtën, Masha. Ne nuk jemi puritanë. Ku e keni dëgjuar këtë fjalë? Nuk lexojmë kënd nga pak në mbrëmje dhon. Çfarë keni lexuar mbrëm për shembull? Mbrëm një roj kolson. Po di. Letra nga larg. Sasha. A doni t'ju lexoj unë se çfarë duhet lexoni? Mashenka. Ulluni qoftë edhe një minutë, lutem. Hape një derë. Nuk e hape. Po nuk është mirë kështu, Ribakov, ju më po shtroni. Po është mirë të tallesh me tjetrin, Masha. Po nuk po tallem me ju. Por deri sa të mos më jepni një përgjigje të sinqertë dhe të ndershme, nuk keni për të dalë nga kjo dhomë 3 ditë 3 net. Unë e thash atë që kisha për të thënë. Kjo nuk është një përgjigje. Sepse nuk ju pëlqen. Jo, sepse nuk më pëlqen. Tjetër përgjigje s'ka. Uluni. Po ulem. Shumë mirë. Ju lutem pini më pak duhan. Më falni, Masha. Hapeni dritaren. Më falni. Se ti mua më le, por më vjen keq, se bota flasinë. Pse nuk e shtini armën në punë? Merreni revolverin, friksomni. Unë nuk friksoj asnjëri. Një shefi një shoqes time e detyroi që të martoj me të brenda 3 ditësh. Në qoftë se nuk martoj, ajo bashkë me familjen e saj do të internoheshin si borgjes. Pak si të poshtët duhen pushkatuar. Po çfarë ju dallon juve nga ata? Po më dallojnë shumë gjëra. Çfarë? Unë ju dashuroj, Masha. Si? Po ju dashuroj, ju e dini fare mirë këtë. Mos guxoni të më flisni më për dashurinë tuaj. Më vjen e veritje kur e dëgjoj këtë fjalë nga ju. Ju vjen e veritje? Po. Kjo është një përgjigje vërtet. Një përgjigje sinqerte e ndershme. Shkoni. Se ju erdhi këtu?
Të pak të në kështu mund të flasë njëri, u shkoni. Ribakov, që do me thënë shkoni? Shkoni! Mund hy? Mama, si erdhe këtu? Duke hyrë në shpinë e sovjetëve, pyeta se ku banon qytetari Ribakov. Po pse erdhe? Më lejoni ty? Po po, urdhroni. Ty një tjetër djalosh. Ja, shikoni vjehrën që do të keni. Çem këto që thua? Nga ti i kam dëgjuar gjitha këto. Ti nuk di asgjë. Atëherë si do të ishe mundur ardhja ime këtu? Ha, sa bukur. Shumë bukur, djalosh. Banokeni në një dhomë me të vërtet shumë bukur. Oh, po që janë gjithë këto letra dhe gjithë këto gazeta? I keni lexuar dhe prapi keni hedhur? Nuk është mirë. E di që ju e quajnë Aleksandër, po emrin e babait ju lutem? Mihajlovic. Mihajlovic. Edhe mua Mihajlovna më thonë. Lidia Mihajlovna. Aleksandër Mihajlovic. Unë i ditë gjitha. Kurse unë nuk di asgjë. Mama, të lutem shumë, mos thuaj asgjë. Nuk do të them asgjë. Juve, djalosh, do të kishit bërë mirë të kishit ardhur me kohë në shpinë tonë. Nuk më kaftuar njëri, prandaj. Unë nuk e di një gjë të tillë. Vetëm ju duhet kishit gjetur rastin, të kishit gjetur mundësinë dhe të kishit ardhur me kohë në shpinë tonë. Mashenka, Anton Ivanić të ka parë duke hyrë në këtë shtëpi bashkë me Aleksandër Mihajlovicin. Jo, s'është mundur. Atëherë si do t'ishe mundur ardhja ime këtu? O, perëndi, po çta? Mashenka, duhet të shkojmë shpejt në shtëpi. Rrugës do t'tregoj se për çka ngul këmba babajt. Kurse juve djalosh, ju presim të vini në shtëpinë tonë të shtunën brëma në orën 7. Mirupafsh. Mirupafsh. Dhomën e keni të bukur, po me gjitha të nuk e bani mirë. Mashen ka shkojnë? Mashen ka si t'ja bëj? Bëni si të doni. Shihet e tërë. Në shokë. Jojo, ti si e shokë. Kanë të janë shokë, do më tonë se janë shokë. Nalë! E janë dalë. Qëtno, qëtno, qëtno! Ti si e gantanë. Po i kujtëm. Je i huaj. Nga gojat pushka flakë se mund të më vrasë. Po sigurisht shihet vretë kjo. Po pëse kërkom të më vrasë? Ku shihet i jetë? Po njerë janë. Nga në vjenë? Nga Moska. Nga Moska? E. Duart lërë? Ej. Po kë është nga tanë të më, a shoku Ribakov. Vetë si nga bëne këtë proqë më kazanak. Kë është marinari ushtëris, ka ardhë bashkë me Vladimir Iliçin. E po ja që qenë nga shokë mërë vla, po ti më smetë të qefi, e? Jo, nuk më mbetë të qefi me ty, jo. E, smetë të qefi, po ja që të rfullon se. Po si të mos të rfulloj, kur ti kërkon të më vrasë. Ashtu është puna, sepse atë që kapë, mos e të shokë. Po që unë jam... Jam roje, jam njëri i shtetit. Qudno. Unë po i pje roto dhe ti hapsit tu, ha? E, këtë, kërjo. Ku është i liqe? Ka shkuar në liqen. Vetëm? Mosë pa marak, mosë pa marak. Kemi vuru e rrëfe për qak. Ullu. Tani do të në bëhet qaj.
Vetëm se qaj im ashtë i ban për i karota shë drejt që i disë e semanje. Eh, majko, që s'kja zja për i gjanjet. As qaj, as shëtjera zvejgurit, as... Po ti pse anko është? Pse nuk e di unë këtë? Ribakov, mos ka nolë në i gjansën atje në Moskë. Qëfar me një gjësën? Po, pikrish di qëka kështu si... Nuk e di, po... Për mendimin tim s'ka ndodhur asgjë. Po ti pse pyet? Ashtu. Pse shoku Lenin erdhi si me nushëm? Nuk e di. Gjithë rrugës ai më foli për fshatin. Për fshatin? Për Rusin. Të them të drejtën, kur në jetën time nuk kam dëgjuar një gjë të tillë. Sa mos ke shumë që kjo arën këtë botë ti. Po, kam 26 vjetë, si s'kam. E mos qesh. Kam luftuar, kam shuar nga Ori Olgjë në Kaukazën e Rusisë. Pse ti jeti menduar, Iliqë që? Qaj u bë gati? Gati. Shko lajmërojnë që i Iliqën me kujdesë, Ne dënë, shko thire vetë. Unë shkove e herë, për s'më majtë të atrasë. E po është nga largë. Ishte ullur me një gurë ose cungë se di. Rytë kruspu dhe veshtron të bregun. Nofta atë minutë kush e di qëfar planës vla bandaj. E na bëda dhe se kuptojmë këtë zjanë, po dumë të thrasë për pi qaj. Mirë bre, letë presin. Zavale? Po. E zavale në këtë ku e në të fjetë në prekasohë dhe tyre. Po më kryes partoj shtë e zavale që rinë në majtë të degve. Aja. Tila shtë e zavale s'ka nga rinë në dorë. Gjynë që s'ka. E po do të knoqen me një ato që kemi. Në një bërë këtë që ka gjera për rëvinsonë. Kurse i ja. Yjet janë ashtu si qishin. E pa kuptushme kjo punë e përjetësisë. Unë mendoj se ka ardhur koha të martohesh me Aleksandër. Po sigurisht i ka ardhur Tion Ivanovic. Herë më pyet për shej zavallët, herë vështër në qilin. Hajde mas poshve, se do të martohem me shej zavallët mirë fort. O, unë e kam timën. E ke, po jashtë je i turbulluar. Tion Ivanovic, kam rënë në dashuri Tion Ivanovic. Ta qaj halë më redelash. Dhe me thonë se dhe marinari hero, rënë kanë dashuri. Shikja, unë njërë mirë ata moskovitet, ata si shtërëndot kolajti? Jo, nuk duhet të merëm në qafas unë, brado. Ashtu, themelon, nuk do të jeshë ndrojtur. Në dashuri frigat prish punë, sin luft. Kush ka frik, merë në qafë. Frigat tjeta jo, ti ka përdisu para saj. Dijon, të flasë seriosisht, nëse thuash në një Vladimir Iliqit. Pse ke frik, ha? Po jo, frik nuk kam. E ke frik, e ke. Pusho Ribakov, dëgjoj hapat e ti. A i vetë po vjenë. Dhe nëzirë jashtë. Nëse marrë veshë përse i punit qizme të brënda, është mbushur dhoma e rëzift. Do na vinë gjatare dhe do na i vinë shpinë krejtë në mujë. Ajde juve, shpetë një furë. Jo, upëm vë i furë, ju thashë. E
dimeri. A e dim tot. Mbi furde mos të viste asa nese. Hajde, qoni. Për shumë vjet, Ana Vlasjevna, për shumë vjet. A, për shumë vjet, mora kazana, për shumë vjet, për shumë vjet. Erra të lajmëroj se në këte minut, vjen Vladimir Iliqi. O, për ndima. Hë? Shko. Ku? Gjeri kamanës. Kamanës? Dal, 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 dal. Hëmë që. Liza. Hëmë, Liza. Liza, qka. Urdo, hajde, tu me vajzë. Pse unë vetë kohë në kotë, më thuaj, përse duhet i bje kazanoko kamanës? E, fol. Romanovi dha urdhër që Kazanoku do t'i biri këmbanës në rast fest. E, po, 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 po. Në, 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 Kazanoku, hajde, hajde këtu. Në, në, i do t'i biri me forcë. A, dhe gjohë, dhe gjohë njërë. Hajde këtu, dhe gjohë këtu. Në këmbanë t'i e shiket. Ne do dërgojmë Stefan. Kur Stefoja do lëvizi i shkopin nga rruga, dhe gjohë këtu, si atere do t'i bjesh këmbanës. Edhe dhe gjohë këtu, në kamban t'i eshi qetë, qetë si në meshën e mëngjezit. Jo ashtu si e ke zakon t'i danga bërdanga. Ose është nevojët mësoni juve se si t'i bje kambanës unë. E din vetë Kazanoku se si t'i bje kambanës për shokun Lenin. E di unë atë, o, o, o. Po juve, t'i fa shpet një top. Hajde, shpet një top. Por deri në mirë janë, pësi. Po si do t'i dhe dalin për para një miku të nderuar që na vjen sot në shpi, ashtu si janë atat pisë dhe të grisur? Na qecër, edhe në zirat shtres. Me lullë. Atë që kemi. Po ju allak. Më plakët, shpirti, më plakët. Mbi furë, në thashtë dhe më zërbis me asandese. Hede, dime, dime. Hajde, tje vogla. Dime. Oje, dime, dime. Plasët, zëtë. Oh. Shtë më nga. Gjushet. Ta vështrojmë kura i së nga shikon? More ta skujt prafanicë me ripun, ta shkëre ta shoshti. Po pse i fshini të bifurnën? E moj, Lizoçka, e moj, vajzë. Po janë pisë të thash. Desha ti veshë ndo një robë të pastrë nën, po nuk pata kotë. E moj, vajzë, se unë ditë kohën kotë. Nën, po vinë. Kushe, kushe? Babaj me Leninin. Vetëm? Vetëm, më mirë t'ju bëk shumë fshatarët se ka njohër. Ec, Lizoçka, për shdo gjithë pjesh gata. Ec, na, Lizoçka, kustani regulojnë që këtë shkret. Kjo është pjaka ime, Ana Vlasjevna. Tu në gjatë jetë, Ali. Edhe kjo është nusa Liza. Mirë me ngjesi. Si dollet me gjaun? Jo mirë, jo mirë. Neve jemi gjahtar t'ilë që për i gjysëm kilo shpeni, hargjojmë gjysëm kilo barut. Po pse t'ja hellën vetës fajnë me këtë Vladimirnis? Gjithë fajnë e patë mjegulla. Kur një të ndime s'kam fajnë mjegull t'ilë, e mu nëjë token për si velo. Qeshte e thendër atje? Dili ashtë, dili ashtë. E, dy qenë keni e? Mira, atëherë zbristi që këti. Gjushe, zbresim? Zbritni, zbritni. Janë pisë. Ska që, ska që. E si e ke emrin ti? Stefo. E pse Stefo dhe jo Stefan? Po edhe Stefo dhe Stefan. E një këtu, e një këtu. Edhe Stefo, edhe Stefan. Po ti? Ata e qunë marusin. Dale, dale, për qarqimi përgjigje është ti për te. Ajo ka frikë. Si, ke frikë nga unë? Jo. Jo, frikë s'ke, por mbi furë u fshehe, e? Na fshehe, na ti mos në shihë të Lenini. A, ashtu, ja tjerë ku erdi Lenini. Ku është? Ja, ja, këtu, këtu të kështë. Po si, ti nuk je Lenini. Po kush jam unë? Ti je një hua që ke ardhë mikë të këne. E, si është Lenini? Vështojnë portret dhe e kupton së si është. Ky zotni që mbahet rënë rënë dhe duket pak si ngrësur, ky nuk i ngjan as pak Leninit vërtet. Po si, mos i ngjan ti val? I ngjaj, po si. Ti si ngjan as fare, kurse i ati është Lenini vërtet, që kurse është fotografi e ti. I vërteti jam unë dhe jo ai atje. A i është? Jo, unë jam. Jo, jo, në lëri të asjarojmë ne këtë punë. Unë thëmë se i vërteti jam unë. E dhe me basë? Mirë, e venë.
Në çfarë? Në çfarë ti kush? Në i kokër sheqer. Mirë, në i kokër sheqer. Po tani? Po tani se? Sinjan, aspak. Po tani? Lenini, vërtej. Ku ta gjej kokrë në sheqeri? A, atë e se di unë. Gjushe, shkoj shpejt e i mërë. Shko me gjithë Marusja. Po pse iku shtu, pse iku, e? Esh për mi gjallë, nuk i rjetë në një vend. Sa i gjallë që eshte, e? Gjëna që eshte shumë i përgledur. Ska gje, ska gje. Edhe unë në moshën e ti kam qenë shumë i gjallë. Bile thonë se kam qenë dhe i përkthelur. Fëmijët janë çuditshëm. Njeriu nuk e din se çfarë kanë mendje dhe s'din se si duhet sillemi me ta. Kemi pak zotësi për këtë gjë, kurse tani neve duhet kemi shumë zotësi. Pa zotësi ne s'kemi si të bëjmë. Një kandil. Një kandili vërtet i kohrave të kaluara. A është mundur të dini se si nizet kandili, Vladimir Iliç? Po, po, e di, por a ju qillon që ta nizni shpesh këtë kandil? Po, kurse ne apin vëjguri këtë nizim. Kërpset, po më mirë me te se sa të rinë nërësir. Vërtet, ashtu është. Kjo është djali im Ramoni, kryetar këshillit e tjera, tjera. Tu në gjatë jetë një shokun kryetar. Që keni atës? Këtu janë plaçkat e teatrit. Interesant, që janë këto plaçkat teatrit? Mund t'i shojmë? Po si. Një cilindër që janë ka, prej atlasi. Shtu do me thënë juve të pas keni një teatr. Po. Prolet kult. Qëfar do në thotë prolet kult? Po, të them të drejten asu nuk e di se çdo me thënë. Po, si të them, kultura proletare. E ku e keni gjetur këtë cilindër? E kemi blerë në Moskë. Rolin e kujt do të losni? Rolin e një bankieri. A është e vështirë të losni rolin e një bankieri? Jo dhe aqë. Kurse unë për vetën time s'do ta los një atë do të kur. E taksirat, Vladimir Iliç, taksirat e mau. Qëfar taksiratit? Erdi nga ushtëria si zilët njërës të tjerë dhe hop, zurit dalë në skinë. Fëmit për rritën e babajnë u bon artist. Po shumë mirë që u bë artist. Ja unë për shemblë që jam i zoti ta luaj rolin e një bankieri. Kurse aj, mund ta luaj këtë rol. Unë edhe ti shoku Çudnov jemi njërës të modës vjetër. Shkomër të Ne mentatit e të birit e të shpirtit qenjt ashtu kjo. Si, si, si. A, jo, jo, stasha, si, asë gjithë stasha. Unë jam Pandelej Kazanoku. A që i bje kambanës dhe pompjeri fshatit. E, më s'kini frikë se nuk ju tërpërjo. E, nuk ju kujtohet që kemi shkuar me skipër mes pyllë për gjuti? A, po, po, më kujtohet, si e një shohën. E, pate, pati, kujtohet, kujtohet. Jemi të gëzuar. I gjithë populli është i gëzuar. Tani do t'i bje kambanës, jo është si mas zakonit jo, por do t'i bje me gjithë tje. Nere kapelën. Nere kapelën, ne. Më falin. Shpati që i shkoj pështu, e? Është një rithjesht i pa djallëtruar. Më lejoni, Vladimir Iliç, më lejoni, shoku Lenin, t'ju lutem që të merë një pjesë në mitingun tonë. Ju lutem, të pini një gotë qaj me prolet kush. A, jo, jo, sa për qaj, urdhroni këtu të këne. Ju nuk keni atë samovar për të qenë. Ju lutem shumë, rini shpinë tonë. Po, po, sot mund të rime dhe këtu. Qajnë do të apim këtu. Do të bëjmë pa me tingë sot. I brava, unë prisja sa të prynë të era dhe nuk u gabova. Era friu, mirgullo, është më nda dhe unë. Pam, pam dhe... I brava. Tihon Ivanovich. Rosa, Rosa Tegra, unë edhe ti filozofonim rrashkaqive të kohës keqe, të mjegumës të stuive, kursa i vrau. Gabova, Vladimir Iliç, gabova. I bukur djetarë që në dole sot, më rebur, në tërgjave. A, më i plakë shia punën djetje.
Po ju Vladimir Iliç, më duket se kota e fundit po merrni më me gjatë. Vërtet ashtu kujtoni? Jo, ashtu më duket atje. Noshta edhe keni drejt, shoku Çudnov. Unë sot isha një gjahtar shumë i keq, por kurse ju e jeni zoti, por ju s'jeni gjahtar. Vladimir Iliç, mos u mbeti qefi? Sigurisht që mbeti qefi. Cili është ai gjahtar që si mbetet qefi? Era u vonua në fush dhe i gjev gjahtar të vjetër. Rosa, rosa të bukura. I fshini, i fshini, të mos u arrëmbej masja, i fshini, i fshini. Po, po, vërtet kam banë. Dreshit. Vladimir Iliç, tani s'mund bëjmë asgjë. Është ngritur i gjithë fshati në kamp. Me që është kështu, atëherë le të shkojmë edhe ne. E lajmëroj gjithë fshatin për ardhjen time. Shoku Çudnov. Urdoni. Këta bolshevikët s'len të rosh rahat njerë. S'len, Vladimir Iliç, s'len. Dhe djalli e din qëfar do të trilojnë për nesër. Mirë thori, Vladimir Iliç. Duhet shqetsohemi, shoku Çudnov, dhe t'i shqetsojmë edhe tjertë, se për ndryshe miremi në qafë në hanë. Eja një qkojmë, o shokë, se nga gëzimi i mathaj do të pluturoj me gjithë kambanë. Qkojmë. Se shumë marsin me dëlbi, atëre po. Në qofë se nuk e shumë, atëre jo. Jepi një cigare plakës o varfër, mërë kavalier. Me leminderit, mërë kavalier i ri. Vladimir Iliç. Sasha. Si kështu? Vetë paroje. Shht, unë i ka vetë nga rojet. Si këtë? A, këte gjësë u a them dhëtë. Ky është sekreti një konspiratorit vjetër. Neve kishim një mledhje shumë gjatë edhe unë u fsheha që të mund shetis një copë herë. Lash sa hatin mi, druez. Ardhja ime këtu është si të thua është dëri diku e liqme. Po ju pse keni ardhur vetëm këtu në mesnatës? Po numëroni vjet? Kini të drejtë, Vladimir Iliç. Po numëroja vjet. Kini rënë dashuri shoku Ribakov? Nuk kam si ta moj, Vladimir Iliç. Kam rënë në dashuri. Eja një qëtisim bashkë shoku. Një kohë mizore të të mërshme. Dhe tani duket si kur njëri u s'ka nga që të merret me dashuri. Por ju dashuroni. Dashuroni me gjithë zemër, me qenë si vëra rastit dashuroni. Vetëm duhet u jap një këshill. Mos u mundoni të dashuroni si pas stilit ri. Dashuroni ashtu,
si që dashuroni njërzia njëherë dhe një kohë, shoku Ribakov. Unë kam dëgjuar rreth tyne marrëdhënieve të reja të dashurisë. Tani për veç shëmtimit dhe paturpsis morale, s'ka asgjë tjetër në te. Kini të drejtë, Vladimir Iliç. Kjo është paturpsi, e kam parë me sytë e mi. E bukur është dashuria. Një mjenjë e çuditshme. Po, Vladimir Iliç. Një mjenjë e çuditshme. Pam edhe pana thënti, e njohim dhe heshtë, ndaj duhet t'jesh mi kujtetës. Tu në gjatë jetë rishu, ju lutëm, sa është ora? Na bëj pak dritë. Tre pajnë cerek. Ju falim derit. Më parë bini në orët e Kremlinit. Ndërsa ta shti heshtin. Shumë keq. Orët e Kremlinit s'duhet heshtin kur. Sasha, kërkoj një saqin. Si pas me i timi tim, këtu duhet një mjeshtër i tili cilit ketë haber nga mekanizmi i vjetër. Da ta gjenë, Vladimir Iliç. Është zor ta gjenë. Është zor. Shumë mjeshtra ju përveshen kësaj pune. Mirë po zbëndot që. Nuk është e pa mundur të mos gjenë një mjeshtër të tili, Vladimir Iliç. Mirë. Qëndëroni një coferë me klasën punëtore e shoku Lenin, bisedoni me ne. Mirë, shok. Kemi shaka gji. Po, keni kohë për të bërë shaka? Po, pse të të shfrojmë i kapitalizmin e dërmuam? Se mos u ngope që e dërmove kapitalizmin. Tani, do të fillojmë të ndërtojmë socializmin. A dini se si ndërtojt? Po, në botë ka shumë njerëz të mirë, dikush do të e thotë. Po, në botë ka shumë njerëz të mirë. Por ju s'duhet t'u besoni gjithve. Do t'i zgjedhim, shoku Lenin, do t'i zgjedhim. Ati që do t'i besoni ju, do t'i besojmë edhe ne. Pse? A mos valë Lenini nuk është gabuar në të zgjedhurit e njërzvet? Është gabuar, shok, është gabuar. E po ja që ne nuk u gabuam kur zgjodhëm Lenin. Të dërmosh kapitalizmin është shumë me letë se sa të nërtosh socializmin. Tëtë, Vladimir Iliç, neve e fillojnë paret këtë punë shok, dhe s'kemi se nga kusht të mësojmë. Përveç kësaj, ne tani për tani, jemi shumë të varfëruar. E, ashtu është vërtet, nuk e qëtu. Jemi varfëruar shumë. Duhet të nërtojmë shok. Mirë për ne, as kush nuk do të në ndimoj. E që nuk mund të bëj pushteti sovjetik, shoku Lenin. Të gjitha mund të bëj. Po ja, njerëzit e Biblës donin të ndërtoni një kull gjerë në qilë në qytetin e Babilonit. Po ja që nuk e ndërtuan do të. Por që arsye e theme vetën time? Êshtë i disa shkruajnë për arsye të trazimit të gjuhrave. Po nuk është ashtu, jo. Unë them për arsye sepse atëherë nuk ishte pushtet sovjetik, prandaj. Drejqë. Pasha ka u athem, Vladimir Iliç, që pushteti sovjetik më është i zotit të për ishtë të dojë. Më thoni, pse keni kaq besim në fuqinë e pushtetit sovjet? Po ja t'ju jap një shembull, po keni ngjetë që ndroni. Kam. Ha. Ja ku keni përpara jush tre veta. Jemi punëtor tramvaj të Moskës, punëtor të turnit të natës, proletariat. E pra nuk jemi as shitor, as mëkatar, por popull. Në që pushtet tjetër neve do të punonim tërë natën e natës për një copë bukë të shkretë. Asë një pushtet tjetër, shoku Lenin, asë një pushtet tjetër. Ja, neve tani do shkojmë të flenë, po do ngrihemi përsëri se do saldojmë. Ja, për këtë arsye unë kam besim në pushtetin e Sovjetëve, shoku Lenin. Folën sa folën, mjaft e zgjatët, ikin bash. Na falni, shoku Lenin. Natën e mirë, shoku Lenin.
Natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë, shok. Natën e mirë. Natën e mirë. E do një popullin tonë, shoku Rybakov. Sigurisht që jetua, Vladimir Iliç. Jetoni me te, se atëherë do të adoni më shumë. Sikur Tolstoj, të mos kishë nxjerë doktrinin e ti që quhet Tolstojizmi, as njeri tjetër s'do të na e paraqiste do të Rusin më mirë saj. Po ja që plaku punëtorët nuk i kuptoj do të. Si kuptoj? Nuk kam qef që kojnë në shtëpi. Ju keni rënë dashuri, po unë që s'kam qef që kojnë në shtëpi. Nuk e dini? Ja, do t'u a them një sekret. Unë nga më njëherë e ndëroj. Dalë shëtis vetëm dhe rije përftëroj gjerat mbrekullushme. Jo. Ne nuk do të nërtojmë një kullë gjirë në qilë, por me popullin tonë, njëri ju mund guzoj, mund të nëroj. Kush është atje? Unë jam. Më falni, kush jeni ju? Lypsa. Jep një diçka, zotëmi, jep një diçka plakës, jë të hajë. Sasha, kërkoni mos keni në i gjë me veti. Nuk kam asgjë, Vladimir Iliç. Asum, s'kam. Më falni, ju lutëm. Baki dhe palto me kadife. Ju i qënë kemë të këputur së sa lypsi. Hajde, më gjyshe, shkonë shpita është ti, hajde. Unë natëm punoj, nuk fle. Shkojnë për stacionet e trenit, në për kafe. Pse, pune që uni këte që bëni ju? Po, punë. Puna ime nuk është as pak me keqe se shdo punë tjetër. Ta shti të gjithë janë si qenë të rritur. Nga ti për shambë, duke është si njeri punës intelektuale, po ke kafshuar gjësot. Gjitë me thënë kafshuar. Dua të them, ke ngranë gjësot. Vladimir Iliç, shkoj më mirë. Pritni. Po, para revolucionit, me se merësh? Lypse isha dhe atere. Atere pse zemrojni? Juve s'keni humbur asgjë. Jo, mora miku imi dashur. Klasa jo në lypsave, ka humbur shumë. Përse ka humbur shumë, klasa ju e lypsave? Para revolucionit, unë i kesha si e marë. Por në bankë kisha 3500 florin. Dhe ku i kishit gjetur ato? Kisha mështerin të emit për ershëm. Unë këshkonja me njerës do si do për vetëm me trektar të pasur. Po tani, që për fitim kam? Kush në hep nerve që ta am? Lenini gjithë rusin e bëri rushe kumbula. Edhe vetë ton se jeton si mos më keqja t'jen krepin. Edhe vetë jeton keq, edhe të tjerët nuk i lejon që t'jetoj. Najde, shkonin punë tuaj, edhe unë da shkojnë punën time. Plak e poshtë, Vladimir Iliç. Jo, shoku Rybakov. Çështja nuk qëndron tek ajo plak, por ajo ndiçka ka drejt. Sikur të ngjiteshim lart me një aparat ajror, do të shifshim se për poshtë rihet një tokë e zezë si shkretir. Si e shkatruar Rusia Sovjetike sot. Fshati është kthyer në kohën e fillimit të shekullit 19
Në kohën e kandilit, në uzinat e Uralit, në Zlatovs për shembull, njerëzit janë mësuar t'i ven lëvizje maqinat duke i rrotulluar me dorë, Donbasi është i gjithë i mbytur në ujë nga bjellogardistët. A dini të ndroni, shoku Ribakov? Unë të ndroj, Vladimir Ilich? Duhet të ndruar, shoku Ribakov. Duhet të ndruar. Por a ka drejt bolsheviku, marxisti që të ndroj, si pas me i timi tim aje ka këtë drejt, edhe aj duhet të ndroj në qohë se e kupton enrën si një nevoj të rritjes detyrave të reja, të partisti, të popullit ti. Përveç kësaj, Sasha Ribakov, nuk duhet patur frik nga mos pajtimi që ekziston në mes të enrës dhe të realitetit, në qofë se ti shikon me besim në enrën tënde, në qofë se ti e veshtron jetën me vëmendje dhe punon me gjithë zemër, me shpirt në rdhem për të vënë jetë enrët e tua. Që në vitin 1910 në partinë tonë, e në ronin për të ardhme në Rusis dhe nërtonin planet elektrik për në të sajë. E duhet kërësojnë në rëqërët. Të bëjmë ekonomi të madhe në gjdo gjë, tjetojmë në varfri, në vishtërsi, por ne duhet avem një jetë planin elektrifikimit vendit, për nëryshës është e munër, neve do të në hanë, do të në mbysin, do të në shtypin, do të bimë në sklavrinë për keqë. A do të bëjmë do të ne elektrifikimin e Rusisë? Një vështroni mira vjetë largë. Që mund të them unë, Vladimir Ilich? Me popullin tonë, njeriu mund të ndroj, mund të guxoj. Masha, kam faj, po prit patë në të shpjegojmë. Njatë, Ribakov, unë i di të gjitha manevrat e tua. Kjo stili ciklopit mund të më mërzit. E, po mirë, pra unë jam ciklop, po ju kush jeni? Asu nuk e di cila e më për ty. Kam menduar shumë për këtë gjë. Që ditën që kanë marrë vesh për ty në shpinë tonë, unë e kam humbur qetësinë. Si do qoftë, në dashë kupto, në dashë mos kupto, po duhet a dish se vendin e shpresës në zemrën time tani e ka zënë dëshpërimi. Unë prita ndihmën tënde dhe mbrëm nuk kam mbyllur sy tër natën. Kurse ti as do t'ja dish fare. Punë e madhe, takimi me zonjushe. Po ja që dhe zonjusha është për ulur. Ajo vetë thirrin takim. Masha, po ti nuk më le që të flas, moj Masha. Unë të flas dhe ti s'kupton asgjë. Po mirë, atëherë nëse jam koktrash, kot që të bisedosh me mua. Pse nuk erdhen takim? Po si se erdha, moj Masha, kur më ke këtu pranxhanëm? Po ti duhet ta kuptosh se kë nuk është një takim i thjesht. Ati në shtëpish babaj, ti duhet shkosh, të paracitesh, të bisedosh me të. Ai është i tmerrshëm, mund të të dëboj dhe atëherë merr fund çdo gjë. Po mirë, unë nuk shkoj. Ç'kërkon të thuash? Po nuk shkoj dhe pikja. Çfarë? Pa shiko. Me ty njeriu s'mund të ketë frikë. Për ty çdo gjë është e lehtë e bukur, ty asgjë s'të tërheq nga prapa dhe s'të pengon udhën tënde. Po nuk ti thash të gjitha ato që duhet të them për baban tim. Për inat të gjithëva ishet shkrepse. Inxhinier Zabelini bredh nëpër Moskë dhe shet shkrepse. Po çfarë njeriu i çuditshëm? Po unë dua se e kam baba, e dua shumë. Edhe ti do ta doje, po ta njeh ashtu siç e njeh unë. Po nëse është puna kështu me Masha, le ta sillim bashkë në rrugë të drejtë. Po këtu është e keqja, është shumë e vështirë të pranoj këshilla. Ai mund të të shaj, të të fyj, të dëboj. E di ke bërë shumë mirë që nuk e ardhur. Po kam 3 ditë që bredh poshtë e lartë për të gjetur Saçin, moj Masha. Ashtu ë? E gjithë edhe arsyen. Për ty do të ishte më mirë të mendoje diçka tjetër. Ti kishe vetëm një merak të ndreqëore, ë? Shumë e drejtë, Masha, vetëm një merak. Faleminderit, Ribakov. Masha, po kote ke që zëmërohesh me mua, moj Masha. Po duhet më kuptosh, moj Masha, se më kishin porositur të gjeja një mjeshtër Saçi që të rregullonte orët e Kremlinit. Po mirë, ne të gjithë duhet ta dim këtë gjë. Ja, unë nuk di asgjë për shembull. Po nuk di asgjë, po ja që u zëmërove. E pse të zëmërohesh? E mirë, mirë, po ndrejsin, ai gjete. E gjeta. E gjeta, po sa kam vuetur gjersa e gjeta po. Ulu, Masha, ulu. Kushdo që dëgjonte, secilin sa atë kishte për të ndrejtur, kishte frikë. Një Saçi mjeshtër me kësul, ulë në tokë dhe tha, nuk vije edhe sikur të më vrasësh. Kam mbrekur që nga Korea marrin e gjerë në Presnjë. Dhe më në fund të gjeta Saçi që kërkoja. Po nuk e di, moj Masha. Kam frikë, jam shumë i shqetësuar. Po pse? Po sepse nuk i thash se cilin sa duhet të ndrejte.
Ai kujton se ka për të ndrejti unë një saat dore. Kurse atje në kull ka pesha dhe ekura që peshojnë gati 100 put. Moj dhe masha, moj masha. Si kur të di e sa i tronditur që jam. Natën. Rastësisht kur gjithë Moska ka rënë në gjumë, takova Iliçin. Ecë si i çuditur me veten time. Nuk e ndjeja veten as pak mirë. Më duke si kur lutëroja diku lart për pare, e ti ku s'kish më as njeri. A i nuk isha as pak unë, por Lenini. Tani e di për gjithë jetën se ka njerëz për të cilët as gjithë është larkë. As gjithë është mërshme dhe as gjithë është dishme. Sasha, i dashurim, me ti njeri u e ndirë vetën të lehtësuar. Nuk e di për qarësuje, po e gjithë drama ime është dukur njere mirë. Po, atë kujtojtë se sot është shtunë. Po. Ne presim të na vish në shtëpi, do të vish? Po me dojë mos. Po si kur të të vërsullet babaja, do të vish për gjigje t'i po, do të di. Për shparën të vërsullet dhe t'i e humbe fare të ruar. Po e humba se ti më ke bërsus, prandaj. Ashtu, o? Po të dua, moj Masha. Na të ndëshkrua letra, po në më një si gris i bëjt copa copa t'gjitha. Po mos i gris mi ndërgo. Po nuk gjitë do t'fjallë për të shpërru atë që ndjej. Mëndjen e kam tek dashuria. E ndjej se të dua me gjithë shpirt. Kupton apo jo, me gjithë shpirt. Nuk e di, nuk gjitë do t'fjallë për të shpërru atë që ndjej të gjitha. Ja ku i shpre. Besoj se kjo më mjafton. Sot të më besoj shumë më tepër nga ditët e tjera, për çfarë arsye asun se di. Po ka ardhur koha të shkoj në shtëpi. Masha, po të më lejosh të përcjell? Me gjithë qejf, Sasha, po kam frikë mos a shef babaj. E çfarë është ky babaj? Mos është një kala që nuk merret? Prit, prit, pa e shef veti se si është. O, ule të bëjt ç'të doj, nuk dua të mendoj më. Fut ma kraun. Merci. Mos tu e ashtu Ribako. Duhet t'jesh gjithmonë ashtu si qje, pa mersi. Me gjithë qef. Do t'jem gjithmonë ashtu si që jam. Anton Ivanić po bëhet dita ditës më i padurushëm. Dje pash se si shau një prift dhe mbrëm më vjen turp ta them, por u zu me një zotri të njohur. Nga shtëpi u zu në apo në sytë të botës? Pranë teatrit Mali, në ora 7 të mbrëmjes. Kush e mundi shokun? Sigurisht që Anton Ivanić e mundi kundështarin, por njeri u çuditet kur mendon se për çarsye u zunë. Ky zotri ishte në urdhrat e Anton Ivaniçit. Dhe dje duke dal nga teatri nuk u soll mirë me të. Ai i ra let mbi sup dhe i foli me një ton arrogant. A është bolshevik ky zotni? Bolshevik s'është, por simpatizues i bolshevikëve. Anton Ivaniç e rrezikon veten të burgosët nga Çeka. E kush s'është burgosur tani, të gjithë janë burgosë. Por ti jam asi burgos. S'jam burgosi. Do të mburgosi. Po, po shumë ne ke besuar Perëndin, të paktën këtu ti mos më frikso. Kurse unë rrije vështroj Anton Ivaniçin dhe bëj gati boqet me ndresa. Po filloj të besoj se dhe atë do të arestojnë. Anton Ivaniç, gjendjen e ti shpirtërore shpre në mënyrë emocionale dhe as kush nuk burgos për emocionet. Por a i amarau zotnin që simpatizon të bolsheviket e ky është terror? Në çdo regjim të thyen hundët në qofse kjo është një gjetë domosdoshme. Antonin do t'a burgosin. Kë? Pa gjithë Moska fosë Zabelini bën treki duke shitur shkrepse. Mas pa mdejni se bolsheviket janë idiot dhe s'kuptojnë asgjë. Kurse vëllut ka ynë, ka filluar të bëhet futurist. Ta në gjithë ditën e ditës lexon diçka të tmerrshme. Re në pantalona. Qëfar? Re në pantalona? A është e mundur një poeme t'ilë? Oh, a ju thot që të gjithve se kjo është një poeme mrekullueshme, të them të drejtën. Nuk jam në gjendje të tregoj se qëfar përmban kjo poem, po ati autori duke folur në vetën e parë i propozon gruas gjërat pa mundra. Po Pushkini, a nuk i ka propozuar? Edhe i ka propozuar. Pushkini i ka propozuar në kuadrin e mirësjeljes mondane, kurse Majakovski, pa pik takti. Le të bëhet futurist, dhe vëllot ka prapë se prapë bukën do të asiguroj.
A japin bolshevikët triska për vjeshtë. E, dhe unë nuk e dinja këtë gjë, po e vërtet është se japin. Japin? Japin. Antonin do ta burgosin. Oh! Dimitri Dimitrevich, as për kushurin s'është mirë të ndilni zi. Ky njeri të kaldatët, moralisht është më keq se inkuizitori. Qetësoni. Të gjithëve u tha se do të vritën dhe do të burgosin. Qetësoni, të lutem, qetësoni. Kush është? A, Mashenka? A. Punove gjerë tani? Po, punova. Shko të hasht darkë. Nuk më hajët. Ke një qere të vrarë. Duhet hasht që ta marrë shvetin. S'është nevoja, ha më bërë. Ku punoni, Masha? Në Pomgol. Pomgol? Që është ky Pomgol? U vim në ndim të uriturve. Thonë, që kemi mirë punët, apo jo? Për kundrazi, shumë keq. Uria po përhape si përmbytje përbotshme. Ha! Jo përbotshme! Pa ne gjithë Rusin! Në vendet e tjera ushqin kafshet me buk të bardhë, kurse ne këtu po vdesim nga uria. Egzagjerova? Egzagjerova? Na falë, Antoni Vani, që jemi ullu në kabinetin tënë. Këtu është më ngrohtë. E shoh. Ish kabinet për rrugët qilar. Përse po bisedonit? E përse mund bisedoj njëri u tani? Për urin, për tekjet, arrestimet. Ja, këto janë temat e ditës atë. E gërësirat, shtinë dorë, anjen e qytetruar. E pastaj, anjen duhet dishtë të drejtosh. Kurse ata nuk janë të zotë. Thonë se do të ndërtojnë socializmin, por asë njëri nuk di nga tja filloj. A dini ju, Dimitri Dimitrevich? As di, vas duat di gjeriq. Nërsa unë kur isha i ri fluturonja në hëne, sigurisht në mënyrë teorike duke e nëruar. Kërja që vajza ime për bolshevikët, është gati të hullet edhe në zjarë. E gjithë simpatia saj nuk është me mene, por ka kaluar në anat tjetër. Neve për të jemi kundër revolucioni. Bourbon! Një marinar! Kërkom familjen e Zabelinit! Një marinar? Për çpun ka ardhur marinari këtu? Akoma se ke marrë vesh se për çpun vinë marinari këtu? Qetësoni, ju lutem. Ai sigurisht nuk është marinar. Po pse qorë jam unë? Marinar dhe i armatosur bile. Unë s'kam asnjë dokument me vete. Ju lutëm, në lejoni që të dalim te i nga ana guzhinës bashkë me gruan. Unë kam frikë të dalë. Marinarët më të në kapi dhe të nakosoj se kemi dashur të ratisemi. Qetësoni, qetësoni, ju lutëm. A i sigurisht është marinar, por në një kuptim tjetër. Qëpret, shkosin. Thank you.
Ivanić. Qysh kjo? Ka shumë të ngjartë këtë ardhur kavalieri vajzëson. Ai vishet si heroi i Avrorës. Po pse ke lejuar ti Anton Ivanić që heroi të Avrorës bëhen kavalier të vajzës sate? Po ti më rëkushe imi dashur. Përse një minut ma pardeshe tua mat një kemve nga shtëpia imi? Unë t'ja mathje kemve? Po ti, tua mat një kemve. Kurse pak kohë në parë, juve nuk do të pranonit kurse si të rëtise shitnin këtë mënyrë nga shtëpia Zabelinve. Ne duhet të qaj, kurse ti ironizan. Zotrin! Përse nuk vazhdove? Pa të frikë se na quajte zotri faqe këti djaloshi? Të besoj unë si duhet thuash. Po të thuash shok, edhe miku yt nuk do të preket. Ty kam thënë se babai bën gjithmonë shakara me mua. Ky është miku im. Aleksandr Mihajlovic Ribakov. Ai ka luftuar dhe ka parë shumë gjëra interesante. Gëzohem shumë. Nuk kuptoj se që jeni. Marinar apo civil? Isha marinar, por kam luftuar në tokë. Tani jam shmobilizuar. Përse mbani rroba marinari? Neve kujtum se ju kishit ardhur për kontrol. Ah, juve keni arsimik? Pse për kontrol? Mua s'më shkon kur ndërmën se të kun vinë për kontrol. Kuptot dhe vetiu se ju keni fitu kontinentën. Kemi akoma punë sa ta fitojmë të gjithë. E kur do ta fitoni të gjithë? Sigurisht në socializëm. Në gjithë vitë. Falni, po këtë gjë nuk mund t'ua them. A, nuk donit na tregoni sekretin tuaj. Jo se nuk dua, po nuk di. Aleksandr Mihajlovic, uluni ju lutem. Ja ku e keni tavlën. Dëshironi të shikoni albumin e fotografive të familjes? Pse jep një albumin e familjes, aty ka njerëz të mërzitshëm. Urdhroni e shikoni, këtu ka pamje nga titalisë. Roma, Roma, Vezuvi, Koloseo. Zotri, a keni qenë brigjet e Italisë? Jo, përveç Baltikut s'kam parë asgjë. A keni hyrë në partinë komunistëve, zotëri? Kam hyrë, pse? Do të dëshiroja të di se çfarë mund të mendoj komunisti kur ndodhet mes tonë. Po s'ka këtu për të menduar, këtu s'ka asgjë për të menduar. Sigurisht që s'ka asgjë për të menduar. Neve për ju jemi borgjes dhe maskarej. Por këta borgjes, për tërë jetën e tyre kanë punuar si skrevërit. Kapitalizmi për punën tonë në dha konfortet mira tira me turinat e cilave i shikoni këtu në kabinetin tim. Po komunizmi? Komunizmi mund të mjap një 16 kg qorp qenjsh! Qorp qenjsh! Jam gati të pranoj edhe këte gjellë kafshë shpijake, por ja që jasë këtes janë të zotë ma japin. Kam betur pa punë zotëri. Shoqëria e re tani më nuk ka nevojë për mua.
sepse unë ditë projektoj dhe të ndërtoj centrale elektriku, cina tani po i mbyllim. Po i mbyllim sepse nuk kemi nevoj për elektrik. Energjia elektrike po zëvendësohet prej buajve, dhe unë si Prometeu u japë zjarë njerëzve tek porta i verit duke shitur shkrepë. Dhe ty si Prometeu do të arrestojnë për këtë gjë. Po ju, që thoni, zotri? Asun nuk e di për qarë syë si ju kanë arrestuar deri tani. Ja telefoni, raportoni. Ata nuk ka nevoj për udhëzimet e mija. Por çështja s'qëndron këtu. Ju jeni zëmëruar me ne dhe më kotë. Të kisha qenë në vendin tuaj, do kisha filluar me kohë nga puna. Këtu nuk ka njeri tuaj. Dhe ja ku po ju a them, se ju nuk jeni Prometeu, por vetëm e vetëm një sabotator. Si? Pashkojer. Këtë djelësh vjen për të pare në herë në shtëpi time dhe shquditet se si nuk më kanë arrestuar gjerëm tani. Më quan dreqë e disë qëfar dhe asë që i behedvoni. Qënë këta njërës që futën në shtëpi time? Bolot ka ju, pikërish kështu, thot. A ishtë do ditë me qonë borgjezi vëllitur, duroj, shtëbej. Bolot ka është djali juaj, po këkush është. A keni të pakten edhe i den më dvogull të mirë sjedhje, sotri. Punë e që t'ishme. Për regjimin sovjetik ju nuk folet në mënyrë të sjedhshme. Kurse unë nuk kam kursyer asjetën për këtë regjim. Unë nuk për tita. Nuk u gjindosa. Thash vetëm e vetëm se ishisht sabotator. Ju thash të vërtetën? Gjepura! Të vërtetën u a thash unë dhe jo ju. Nuk është e vërtet se kam mbetur pa punë? Nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet se më keni flakur jashtë si shkarpat vjetër? Nuk është e vërtet. Atëherë dini çfarë? Për jashtë! Nuk ju kam njohur. As që duhet ju njohur. Por unë nuk daj. Harrova se mund të më sekvestronit edhe shtëpin. Unë nuk kam ardhur këtu për sekvestrim. Mirë. Atyre rini ju, se po dalëm. Dhe unë nuk ju lëm. Më vjen të qeshtin ato se në këtë mënyrë. Po, si pas me ndimit tim, ju jeni njëri jegër. Si, jegër? Po, jegër. Dhe ju keni artë më zbutni. Po, t'ju zbus. Zotri, pa shikoni i herë, ky më shtroj me qibrin e ti naiv. Pa shikoni, pa shikoni se qfar pa to kuqesh ka ardhur të më mësoj. Zoti misionar, po ju dëgjoj. Flisni. Ka ardhur kryetari komitetit. Vetëm? Jo, vetëm, me njëri dhe është ti për i zëmërua. Jo, vetëm? A mund të hyni, mund të hyni, mund të hyni. Qytetarë Zambelin, kemi ardhur personalisht për ju. Kam kohë që po ju presë. Në është të mundur mos më. Jam pregatitur me kohë. Automobili ju pret për jashtë. Një minutë. Që gruaja ju kaftuar në një kohë të papërshtatshme.
cel mai greu. Mashek e nënës, betëm të dyja qyqje vetëm në shtëpi. Masha! A e dini kjo se baban do të arrestonin? Unë nuk di asgjë, Masha. Po përmendimin tim kjo s'është arrest. Masha! Në ty ingjineri Sabjelin, lajmëroni dhe ekspertin ton, ingjiner Glagoljevin, e keni këtu pranë, mërtesën e këshillit komisarëve të popullit. Si urdhon. Ingjineri Sabjelin? Po. Anton Ivanić? Po. Tu në gjatë jetani? Tu në gjatë jetani. Ullin ju. Ulu. Atëhere, si do t'ja bëjmë, do t'punojmë, apor do t'sabotojmë? Nuk më mirë të me mjës që problemet e mija personale t'u interesonin të tjerëve. Po ja që ju interesojnë. Neve deshim të këshiloheshim me ju për një problem me shumë rëndësi. Nuk dinë se mund të kenë rëndësi këshillat e mija. Të kush kërkonit keni dyshim, të këne apër në vetën të uaj? Ka do kohë që ashtë kush nuk kërkon këshilla nga unë. Do me thënë se njerëzit mërëshin me punë tjera, si me doni ju. Po vërtet, njerëzit mërëshin me punë ratë tjera. Dhe tani ka ardhur koha që neve kemi nevoj për këshilla. Janë shumë të vogla për atë. Veglat e mia, këto... Pas mendimit tim, atje mund të ketë peshat të tila që peshojnë qindra putë. Po, më falni, po, unë jam orë në drejqës.
Ju do të nërëshni oret e Kremlinit. Ho, oret e Kremlinit? Ato që janë të kula e spaskut? A i përvishin i kësaj pune? Po ato, njerëzit i kanë bërë. Njerëzit pastaj kanë prishur. Po njerëzit duhet që ti ndrekin prapë, Vladimir Iliç. Po, por kur i bën njerëzit kënga internacionales nuk ishte dalë akoma. Tani ne duhet ti detyroj moret e Kremlinit që ti bien internacionales. Do t'i mësoni? Do të përpiqem, Vladimir Iliç. Do të përpiqem. Atëherë që nesër filloni nga puna. Po tjetër, pa tjetër, më falim. Po, Vladimir Iliç, a mund të filloni nga puna që tash ti s'mund të presh, do deri nesër, nuk... Po, pa tjetër mund të filloni. Dhe, në qovë se ju delë në i penges, drejtoni në këtë numër. Më falni, po, cilin duhet të kërkoj me këtë... Gjergjinski. Si, a i do të më ndimoj mua... Do t'i lutemi ne që t'u ndimoj. Dhe për kushtet e punës, merë në vesht me komandantin tonë të kështjeles. Vladimir Iliç, po për qëfar kushte po flisni? Unë do t'i jemi pari orë në dregjes në botë që do të detyroj orë të Kremlinit të këndojnë internacionale. Por si do qoftë një racion nuk ju prish punë, apo jo? Nuk më prish punë. Ju faleminderit shumë, Vladimir Iliç. Ju faleminderit shumë për fjalët e mira, për besimin, për... Më falë, jam shumë i të ditru. Përshkoj me njërë që të filloj, më falë. Përshkoj. Pa, jam shumë i të ditru. Përshkoj me njërë që të filloj, më falë. Punë të venë mirë. Më duket se tani ore të Kremlinit do të fillojnë të punojnë. Felix Edmundovic, si thoni ju, a do të vi inxhinier Zabelini të punoj të këne? Unë them se do të vi pa tjetër, Vladimir Iliç. Është koha që t'i zgjojmë këta rinjë. Sa me shpejt, a që me mirë. Mirë pashi. Mirë pashi. E unë po ju them se ishim të detyruar të kontrollonim fletën e arrestit. Kontrollo sa të duash, po e njëjta gjë. Varri do t'ja tregoj të merrin e kësaj mbrëmje. Si kur ta kishe farë në ëndër, do t'isha hedhur nga shtrati dhe do t'ngrinja shpinë me këmbë nga ulurimet. Kurse kjo në gjau me të vërtit. Ata erdhen, e morën pa thënë asë një fjallë. Tani do të metet një mujtë të tërë pa gjumë. Pas hapet amerikane me patent nuk do të aqetsojnë. Ja, grua, shkojmë shtëpi. Prisni, ju lutem. Prisni sa të kthehet Masha. Lidhja mi janona, më duket se në ka rrethuar shtëpinë. Vështron nga impal pëngjene ushtarë. Vështron nga impal të tira për sëri ushtarë. Shohani dritat! Këta jenë ushtarë sa kuqë. Spandeni se do të dërgojnë ushtarë veçanë për me. A të rinë e presin të këtë? Po shuani drita, kujëfe! Po të të rëmesh ma shumë dërësirë, më grua! Kurse unë nuk kam frikë, po dhe unë jam e mendimit! Të shumë e drita e cilët këtu kanë dili! Lidhja Mjallovna, kërë i tomë la jo! Që se na vinë për kontrol, na gjenë duke lojë për tomë! O, së pasë, shpikë, hajtë të kësë në tomë! Shuani drita! Praskovja, shuaj e dritën e si unë duke dili. Kani për i vësit.
me mërë, që të luaj me pare. Pse të leosi me pare, të mbola së shtë më. Atëri luaj me ara. Po ku të gjej me arat? Duhet këtë e zonje shpisë. Ja ku e keni tokë. Lidia Mijalovna, keni ara? E, po e dashur, unë nuk di se ku kam kokën dhe ju më kërkoni arë. Në imi qesë se mura të përkërë. E, të tërë, të tërë. Tani duhet vi Masha. E, ka. Dhimë se do të këtë marvesh në një. 65? 90? 50? Tami ka qëndruar për balë shtëpis. Vështru nga dritarit tonë dhe janë mjerë të zëmëruar. Praskovja. Vështru në i zonë. Vështru nga dritarit e kuzhinës. Si urdron. Në qovë se vinë, ju thuaj se kemi mësë. Mirë, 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 E ty. 75. Qetësoni, qetësoni se u le më shqyre. 7. Qështë, ku, kanë qëndruar të qoshja? Kanë pushkë në bërë. Kanë. Antoni Dashur, ku vajti kjo Masha? Masha! Dale të lutem, dale pak, dale të të puth. Më fal, Anton, më fal i Dashur. Mos qaj, mos qaj. Unë të kujtoj atë humbur për gjithë një. Mos qaj. Po qishte kjo? Gabim? Kësaj pytje, do të përgjigjem nesër në mëngjes. Fytyra jote ka një pamje shumë të shqetësuar, duke shumë i tronditur. Më thuaj të lutem, ku ishe? Nuk më kujtohet. As gjës të kujtohet? As gjës ke parë? Po, bashkë se si po më rëshqisë dhe do ka në ngemë. Kush ma hëngëri dhe ma plasi shpirtin për një vitë të tërë? Kush? Në kush? Unë? E, më burgose. Ata e njohin Zabelinë. Kishin në nërman të apushkatonin, por nuk e pushkatuan sepse Anton Ivanovici është vetëm një. Të më shikun. Mos nuk ishem dëvej Antonit më pashëm. Qëfar do të thotë? Kishem dëvej njëri u vetë vetës. Anton! Asjeri si kupton këto alegorit e tua. Mos ki friksaj më kupton shumë mirë. Më thuaj të lutem, ku ishe? U qunë, Antoni Ivanovici. U vonua 3 orë. Jo 3 orë, 3 vjetë. Prap me alegorit dhe me romuze po në fletë. Më graduan feldmarshal dhe venosat zaptoj indinë. Baba! Mashenka! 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 Për qanë? Mos qaj, mos! E shikon se sa fort të rrasë zemra vocër. Tardhe keqë për baban të në të grinavec. Më do shumë? Të dua, baba. Unë erda me një frymë. Asgjë kundi nuk mundën të na thoshin asgjë. Rria poshtë në ajat dhe kisha frikë të ngjitesha lartë. Kujtoja, baba. Qetësohu, qetësohu. Pa ka thuj Antoni Ivanovici.
ishe? Në Kremlin. Po vetëm kaq? Vetëm kaq. Antoni, dashur. Na shpigo me holsi. Atje s'patria s'pak holsira. Oh, unë me kuptoj shumë bukur Antoni Vanicin. A i erdi këtu në një mënyrë kaq të emocionuar sa vetëm unë i kuptoj këtë gjitha. Antoni Vanic, ju jini një njeri romantik, një njeri enigmatik. U admiroj, Antoni Vanic. Ju tjertë nuk duhet të shqetësoni, nuk duhet të frisni për kumë gjë. Lidia Mihajlovna, pa shikoni kemi mysafirë dhe sofra e ne nuk ështruar. Në ato rezervat e tuat, na pregatisesh një sofrë ashtu si dikur Moskovitit. Pa tjetër, pa tjetër, Ida. Shikot mos harosha dhe atë verën studenteske. O, ju lutem. E dashur, urdhoni me mua, ju lutem. Sa gjëra që diqmi që ngjasin jetë. E dashur, u përgëzoj. Ju lutem. Praskovja, zbëjta kjerë po drum të lutem e nëzirë ja po shishet me verë. E qoftë, se këtë qeshtje merë fund të me një gotë të verë studenteske, s'ka përse të zëmroheni i dashur mikë. Unë jam zemru. Kushri mik, jam indinju. Jam indinju. Tiri, ty nuk të lëtë shkosh. Masha ishe vogla ahere kur unë e shkrujta këte liber. Ahere ti më vinje pranë dhe më thonje, bëba, po shkruaj, arrije dhe unë pak me ty. Dhe ti vinje pranë meje për një grim herë, pastaj më hip një në qafë, dhe që ti dy bashkë brithnim poshtë e lartë duke qeshut në për kabinet. Kur së tani, mje bërë kogja vajzë, e madhe e menqurë, sa që dhe babaj të ruhet para të jetë. Po qënë këto që më keveshur? Mos për adhuroj që më tënë në qënë kësë të lisur kështu? Unë këto roba vesh për ditë ku shkojnë në punë dhe adhurojësit nuk i kam të rejqur kur me roba që vesh. Mos thuaj marzirat tila. Ku është Romeo? Cili Romeo? Ai kohëson, sovjetiku. Marinari ku është? Që do? Ta një dishroj të bisedoj unë me te. Ah, si kur ta di e baba se që ndodhi. Se që bëra kur ta arrestuan ty. Pandeva se e kishte fajna i dhe i thash për këtë gjë. Ta një mori fund çdo gjë. Budalace, budalace. Gjëbere që nuk u martove me kapitenin Alejski. Tani do të rronjë në Paris. Më kanë thënë se kapitenin Alejski në Paris i bije balalajkës. Më mirë ti bish balalajkës në Paris, se sa të qesit shkrepse të këporta i verit. Po ty të thirë në Paris, pse nuk shkove? Sepse jam rus. Po unë që jam. Ju gratë, jeni kameleon. Elena Bukur jeton dhe shumë mirë të këtë rjantë. Salamboja dashuri barbarin, ti marinarin ku se unë. Unë nuk mund t'jetoj pa repa. Atje në Paris thonë
Hanë edhe bretkosa. Mashin ka ime, dhe shtërëm në sy dhe thuam, kaloj jeta, val? Po që janë këto që thua? Përse të këtë kaluar jeta? Të gjitha ato që thash gjerëm të di, nuk hynë puna s'pak. Isha të kata, në Kremlin. Përse heshtë, a e di që farë nëllin në këte minutë? E mënuja vetën djetar, shkëndstar, nërtojës, kryojës, gjithë jetën ti me kam punuar pa pushim. Kam bërë projekte, harduar plane, shtruar probleme, por të gjitha këto u hollën në gremin. Më thua që ndodhi? E vranë Zabelinin tamë të masha. Ska me Zabelin, e dërmuan fare. Po të regom shtruar, unë nuk di asgjë dhe nuk kam si të të kuptoj. Mosu mut, Masha, mosu mut. Kësaj pytje dhe t'i përgjigjem mesë në mjesë. Të thirëm për punë? Murdhërojnë, seriosisht ti murdhërojnë. Vash fjallin të mos shesë me shkreshtë. Lavdi Zotit. Lavdi Zotit? Masha. Sigurisht që vlem, të siguroj se baba të thirën në Kremlin? Nuk më kuptove me mi. Ata njohin Zabelin, ose ti një babat. Babat kujtoj se sa u grintëm, për pak sa nuk më ndanë. Prap nuk më kuptove Masha. Masha, të gjohë. Dherë pra me jetë marinarin dhe me nohë. Mund të shkoj unë krahas me marinarin. Mund të jetoj me te. A mund të përfytërosh një kombinim të tjilë, Masha? Po pa tjetër, nuk di si të them. Nuk e di se çfarë do t'jepja që ti t'kishe besim të këne. Mashënka, mashënka. Rollu... Mashenka, rusime samovarve, let pristrive, a ta duam ta flakin. Qëfar me ndonë kështu? Por që keqë shikon ande këti? Apo të bjen keqë? Shko, shko, shqit shkrepse. Shkrepse pres qupurit para luftës. Mosë më përqesh, Masha, mosë më përqesh. Mirë, mirë, baba. Më thua që ndodhi. Ja, ku të fe. Por, bubi. Në Kremlin, në bash njëri unë. Genial. A i thotë Mr. Lenini se pretë shkrimtari Inglis? I thashë. Më falni, mund të shikoj fotografit në këtë revistë? Urdroni? Një purë mund? Duhani ishë ndaluar. Në rejtë.
Юберет Приснит, Ульянов, Ленин, Ольгу Лютен. Я, поэдезёй, Лисни, мистер Ленин. Unë sigurisht nuk u besoj fjalëve si pas të cilave thonë se ju jeni mason. Në Londër ka akoma mason. Qfar e gërësira që janë? Por mua më duke se ju nuk e njini mirë jetën ruse. Interesant. Shumë vështire ka njëri u të hy këtu. Ka shumë roje. Falni, Mr. Lenin, por nuk e kuptoj si mund të lidheni me popullin tuaj. Lidhja me popullin nuk mbaret nga rojet. Po pregatitem të shkruaj një libër të madh, kundër Marxit. Interesant. Më mërziti. Kush? Jo, thash se kush, Marxi. Po mirë, në katranoseni. Çdo me thënë katranoseni? Shkrujni veprën, punonin të. Mr. Lenin, nuk e kuptoj, si mund të ndani botën e njerës të varpur, edhe të pasur. Kjo është diçka primitive, e vrazhët, pa finesë. Në mes të njerëzve të pasur, ka njerëz të ndershëm ashtu si që ka në mes të njerëzve të varfër. Pra unë mendoj, Mr. Lenin, se pikërisht këta njerëz të ndershëm, që ofshin të pasur ose të varfër, mendoj që duhet të bashkohen dhe të ndërtojnë në socializmin arsyshëm. Por unë e shikoj nga situaj se ju nuk kini besim në një ide të tillë. Nuk kam pik besimin këtë ide. Atëherë jam gati ta diskutojmë gjëra gjatë të çështjes. Unë çmoj shumë kohën tuaj për diskutuar gjëra të tilla. Më falni po, edhe të besosh vetëm në idenë e socializmit bolshevik, është një fanatizëm. Qeveria angleze harxhoi shumë të holla për të provuar me anën e topave të varfërinë e ideve tona. Unë protestova për një gjë të tillë. E di, ju ishit një nga ata të nërshmit, por ju nuk bët do të gjë. Po, nuk bëm. Pse nuk bët? Sepse ata kanë pushtetin, Mr. Lenin. Ata kanë topat, ata kanë bankat, kurse ju e keni nërshmërin. E që është nërshmëria ju e në krasim me topin me të keshtyre. Sa po ju të filonit nërtoni atë socializmin tuaj të arsyshim, ata me topin me të kesh një bam, edhe do të ashtukin atë socializmin tuaj si një flusk sapuni. Ja, kjo është një gjë që mund gjasë fare mirë. Çdo bëni pastaj. Të qelloni, po kjo është bolshevizmi. Të ratiseni, po socializmi është bëhet. Mr. Lenin, kjo është një propagandë e zakonshme të kuqeve. Por unë jam i tërë i kuq. Çudite, Mr. Lenin, çudite. Përse çuditeni? Çuditem sepse juve bëni shaka në një kohë kur çdo vizitor i panshëm i perëndimit e shikon shumë mirë se ju jeni buzë gremins. Ju lutem, më thoni, qëfar keni venere në vendin tonë? Po ja, Mr. Lenin, kam vare se njerëzit këtu në Rusi nuk ruen shpesh. Po, nuk ruen shpesh. Veç kësaj, ata janë të veshur copet qik. Më falni, mos ndosha nuk intereson një biset e tjilë? Jo, vazhdoni. Për mua është një gjë interesante të di qëfar keni venere në vendin tonë. Kam vërë këtë, Mr. Lenin, se njerëzit ecin në rrugë duke mbajtur në dorë nga një pako. Në fillim nuk arrita të kuptoj se ç'kishte në këtë pako. Mirë po më vonë mora vesh se në këtë pako ata kishin ushqimin e tyre. Ushqimin e tyre, Mr. Lenin, racionin e përditshëm cilën e merin nga zyra dhe shpinin shpinë e tyre. Veç kësa e ka dhe një diçka. Këtu në Rusi njerëzit nuk dalin të shtisi. Më bëri përshqypje, Mr. Lenin, se Maxim Gorki, ka vetëm një kostum. Ashtu? A ju a tha këtë gjë? Jo, më thanë të afrëmit e ti. Piske kanë gjithë. Edhe Gorki, si tjerët. Po ju, sa kostum dhe kini? Së më kujtohet. Po duhet kemi një 10 ose 12 palë. Ju keni 12 palë kostume, kurse Gorki ka vetëm një. E shikoni që parë në rëshimit i matë. Vashdoni, lutem, vashdoni. Ku
Kur më rënjët ftot, Mr. Lenin në farmaci nuk ndodhe jasë edhe një ilaç. E di, është të mërshme. Veç kësaj kam ngrën buk, që nuk është as pak e mirë për të ngrën. Mora veç edhe diçka tjetër se në një rajon të Volgës, njerëzit vdesin nga uria. Është vërtet, Mr. Lenin? E vërtet. E pra, njerëzit nuk janë i gjendje të ndalin një katastrofë të tillë. Brenda pak kohëve, Mr. Lenin, në Rusi nuk do të ndodhet asë njeri veç fshatarve. Udhët e hekurta do të ndryshken për arsye se në Rusi nuk do të ekzistojnë me qytetet. Unë shoh Rusin mes mjergullës. Në mjergullën e të mërshme, Mr. Lenin, të katastrofës saj. Mjergullë. Sigurisht edhe mirgull ka. Jo, unë s'kam nërmend që të kundërshtoj, sepse juve kështu ju duket. Dëgjova se jeni dakord për planin e elektrifikimit Rusisë. A, si e dëgjuat këtë gjë ju? Po bisedonja me një zotri cili më tha, dhe i zotria... E di me cilin keni biseduar, e qëfar ju tha këj zotri? A ishë një zotri mëndjen pret, Mr. Lenin. Bërshaka, nuk thotë elektrifikim, por elektrofiksim. Po, ajo është një zëtëri më një mpret. I një ndërojnjës, Mr. Lenin. Ndërojnjës i qëditëshë. Kë kuptoj, kini tërë këtë vënd për para. Një vënd të rafsht, të mbuluar me akull, me një popullësi më tepër aziatike se sa evropiane. Një vënd që lëshon klithmën e vdekes dhe ju i flisni për elektrifikim. Falim, Mr. Lenin, po jini një ndërojnë si qëditëshëm. Atëherë e janë i tek ne pas 10 vjetësh. A do t'jeni juve pikrish, Mr. Lenin? Do t'jemi. Si, nuk besoni? E janë i dhe do t'qihni se ne do t'jemi. Po, unë jam e në rojës. Mon duket se ne do t'jemi për tërë jetën. Në qofë se juve besoni një gjithë t'ilë, do me thënë se këtu ka diçka që neve në përëndim nuk e di. Përkundra si, ne jemi shumë sinqerë. Ne bile jemi tepër sinqerë. Atëherë, Mr. Lenin, mund të më thoni përse besoni dhe ndëroni. Po ju do të zemëroheni. Ju do të na thoni se kjo është propaganda e zakonshme e të kuqeve. Unë kam besim në klasën punëtore, kurse ju jo. Unë kam besim në popullin, në masat, kurse juve ato ju të mërojnë. Ju keni besim në rëshmërinë e kapitalistëve, kurse unë jo. Ju keni shpikurat socializmin tuaj të arsyshëm, të kulluar, të ëmbël, kurse unë jam për diktaturën e proletariatit. Diktatura është një fjallë ashpër, rëndë e përgjakshme. Fjallë tila s'mund thuen në kotë, sepse për nëryshë neve s'mund të nërojmë as për elektrifikim, as për socializm dhe as për komunizm. Historia do të regojë, cili nga ne dy ka drejtë. Besimi juaj mund të rëndisë, ose të të qëmërët. Falni, nuk jam në gjendje të kuptojnë që të ti. Ndodheni buzë greminës dhe më flisni për elektrifikimin e Rusisë. Falni, Mr. Lenin, po nuk mund të vrasë mendjen për të kuptuar në gjendje. Atëherë e janë i tek ne pas 10 vjetësh. Jo, Mr. Lenin, jo. Juve në fshini diçka. Ju kini diçka që neve në përëndim nuk e dim, por nuk ne. Për fjallë të nerit, ne i themi të gjitha hapur edhe gjernë për. Kini lodhër, Mr. Lenin. Kini shumë i lodhër. Këtë e vurare për së hytë. Nëse me gjitha të ju falem derit shumë për bisedën. Ndoshta ju kini të drejtë dhe unë e kam gabim. Koha do të tregoj. Atëherë, miru pafshim, Mr. Lenin? Miru pafshim. Por si do qoftë pas 10 vjetësh, e janë i përsëri. Miru pafshim. Që mikroborgjes, që filistini të rëbuar. Thank you.
Po pret inxhinier Izabelin? Po, Vladimir Ilyich. I thoni të vi brenda. Sigur, don. Tu nga tjeta Vladimir Ilyich. Anton Ivanich, tu nga tjeta. Si jeni me shnet? Ju falem nerit. Me moralin? Moralin e kam të mirë, po përmirësohet gjithnjë e më tepër. Shumë mirë në qohë se ai përmirësohet. Anton Ivanich, urdhëron. Desha të bëj një pyetje. Urdhëron. A nuk u ka rastisur që gjatë jetës suaj takoni mikroborgjes? Mikroborgjes? Çfarë mikroborgjes? Kështu, mikroborgjes zakonshëm. Të vërtet nga ata që i përshkruan shumë bukur shkrimtarin Maksim Gorki. Po, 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 kam dëgjuar, kam dëgjuar. Kështu pra që të gjithë neve jemi të një mendimi, se mikroborgjesi është një qenje për në muze, a jeton në kalomnje, pra pa perdeve prej tyli, dhe në jelek në mbaka një qestek të argjent. Ky është gabimi mëj mafë. Mikroborgjesi është një kategori botërore. Ja unë tani për sa e pash mikroborgjesin model në personin e një shkrimtarit një orë në të rëbotin. Edha e në gjanë të shumë mikroborgjesve rusë, nga cilët kemi në gjitha shtresat e shoqërisën. Po, nga ata kanë gjitha shtresat e shoqërisën, por unë nuk do të dishronja në odhëshën më styre. Unë s'kam asë që stek njëlek. S'keni? Jo, edhe me mirë dhe vdishnja se sa të shem dhejnja atyre. Jo, ju si shem dhejnja atyre. Se cili nga ne ka atë metat e ti, por ju si shëmbleni atyre. E ku e kemi raportin tuaj, ju lutem, urdhroni, prisni një minut, ja tani erda, prisni një minut. Ja, e lexova fjalë për fjalë me kalem në dorë. Një punë shumë e mirë dhe e shtruar bukur, punuat shumë të? Fati ishte i shkurtër, por... Unë s'jam i zoti të ponë nga dalë kur i përvishem punës. E, kjo duket. Si duket? Më falni, në mënyrë negative? Po përse në mënyrë negative? Vladimir Ilyich, kjo gjë ka qenë për mua si një lloj provimi në pleqëri. Atëherë në qoftë se ka qenë si një lloj provimi në pleqëri, mund të themi se e kaluat shumë mirë dhe muart notën shkëlqyshëm. Ju keni bërë një punë të shtruar, bukur dhe urt, një punë shumë të madhe. Gëzohem shumë, Vladimir Ilyich. Gëzohem shumë dhe u jam shumë mirënjohës. Ky është misioni im cilin duket sikur e kam fituar për sëri. Për gjithësisht, gjdo shkencëtar mund të bëj punën e një inxhinierit elektrik. Në qoftë se do vendin e vetë. Po, duhet të them, se që në kohën e pjetërit parë, mendja e asnjë njeriu tjetër nuk ka qenë pushtuar nga idera kaq të mallërishme dhe kaq të guximshme. Por, Vladimir Ilyich, ju lutem, mund t'ju bëj një pyetje me shumë rëndësi? Po si, mund të bëni pyetje. Ju e përsa filloni punën tek ne, kështu që jeni një punojës i ri këtu pranaj, mund të pyesni. Unë edhe kolegët e mi me të cilë do të punoj, nuk kemi asë një dëshim në fitoren e elektrifikimit, por me gjithate, kemi një rezervë të vogël. Çfarë rezerve? Jam shumë kurios që ta di. Po flasë hapëtë, a nuk e shpejtë? A nuk e shpej që ne t'ja fillojmë elektrifikimit, ju kuptova. Po, ky problem më nën shumë. Edhe unë vuaj sa suhet kur shofë se puna jo në këtë drejtim, shkon shumë nga dalë. Kjo është qështja kryesore dhe me më rëndësi për vendin tonë. Neve sot nodhemi një 300 vjetë prapa botës qytetruar, dhe që të gjithë neve që nga me i vogli deri tek më i madhi, jemi të detyruar t'i nënshtrohemi kësaj prapa metjet për çmuar. Dhe sa po fillon e linë në një mendim i guximshëm, atëherë mendjet filloj e zjenë që një kazan. A nuk e shpejt? Jo, more vla, nuk e shpejt. Dhe po ta kishim marë pushtetin që në vitin 905, që atëherë do t'ishim përvesh punës për elektrifikim. Merni me men, ku do t'ishtë Rusia sovjetike sot? Po,
Kuptoj. Po filloj të hynë politik. E ç'është politika? Politika është shprehja e koncentruar e ekonomisë. Ekonomia jon është e tillë që kërkon përpjekje gigantiske, që kërkon sakrifica të brezave të tërë në mënyrë që të bëhet një kthesë e madhërishme në të gjitha fushat e jetës sonë. Anton Ivanovich, urdhëroni. Desha të bëj edhe një pyetje. A nuk e ndjeni veten të ofenduar që ju kanë dhënë synims marinarin Ribakov? Tani ju jeni profesor, inxhinier i dëgjuar dhe pa pritur ju japin një komisar marinar. Ja, spak, Vladimir Ilich, marinarin pëlqeu posa e pash. Gëzohem shumë. E kuptoj pyetjen tuaj. Por unë do të dishronja që të kisha pranë vetës një teoricien marxist. Po, që do një teoricien? Ju flisni me një ton aqë gazmor, Vladimir Ilich, sa që pyet i tuaja duket si shaka. Jo, jo, s'bëj shaka, po, që do një teoricien? Po, ja, si që thonë, tani unë jam një specialist borgjes. Dhe më duket se më duhet filloj të mësoj, apo jo? Po, ne nuk ju thirim që ju e të bëni këtu kursin e marxismit. Ne ju thirim që të punoni, edhe të punoni në punërat më të vështira, sepse ky do të jetë marxizmi më i mirë si për ju, ashtu edhe për ne. Tani, Sasha Ribakovi është një teoricien mesatar, por në punën praktike, a i është i shkëlqyer, edhe unë u adërgoa me qëllim pranë jush, që ai të realizoj të kju diktaturën e proletariatit, se pa diktaturën e proletariatit, se pejnë do të elektrifikimin, edhe gjithë puna jonë mund të shkoj kot. Ja, merë një raportin të uaj, lexoni shënimet që kam bërë në te dhe pregatituni për mbledhjen e këshillit punës dhe të mbrojtjes. Si urdhëroni. Miru pafshim shoku Zabielin. Të miru pafshim shoku Lenin. Miru pafshim. Të miru pafshim. A, një minut ju lutem prisni. Një minut. Ky është një gëzim i madh për gjithë neve. Kam mbetur vetëm një minut. Vetëm një minut. Vladimir Ilich! Vladimir Ilich! Na fali që jëmë kështu, por është ka shtrondit se orët. Një minut. Edhe një minut duhet, akoma, një minut duhet. Sasha, i ndreshe në orët. Tani, Vladimir Ilich. E, tani. Bien orët e Kremlinit. Po, po, po bien. Dhe ju sigurisht që na keni sharë? Kam sharë. Na shatë shumë? Shumë. A i dëgjoni, orët po bien. Po bie në orët e Kremlinit. Kjo është një punë madhe. Dhe kur të realizohen gjitha ato, për cilat vetëm po ndrojmë, për cilat diskutojmë dhe vuajmë, orët e Kremlinit do të shënojnë një kohë të re. Dhe kjo kohë do të jetë dishmitarja e planeve të reja të elektrifikimit, koha e ëndrave të reja të guximshme.